Përshëndetje miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Tema që do trajtojmë sot ka të bëjë pikërisht me realizimin e një detyre përmbledhëse për klasën e 11 për periudhën e parë në lëndën etik për kurrikulën e gjimnazit. Një temë mjaft e dobishme, mjaft interesante, që tregon njëkohësisht dhe një metodik se si duhet realizuar detyrat përmbledhëse në këtë lëndë, kryesisht në fushën e etik për kurrikulën e gjimnazit. Ku të konsistoj këtë detyrë përmbledhëse? Për këtë gjë, ne do të vazhdojmë pa humbur kohë. Atëherë, detyra përmbledhëse është realizuar tek My Documents në kompjuterin tim. Shkoj pikërisht te My Documents, klikoj te My Computer, shkoj pikërisht te Documents, përmbajtja e kompjuterit tim, dhe këtu ne kemi pikërisht në logon test e kontrolli dhe detyra përmbledhëse, klikoj pikërisht te kjo logo, tek nën dosja detyra përmbledhëse 11/2022/2023, shkoj pikërisht te kjo dosje, atëherë po shkoj pikërisht te dosja e parë, DP1-11/2022/2023. Ndërsa për sa i përket materialeve që janë përdorur për këtë detyrë përmbledhëse, shumë bukur, unë mund të shkoj pikërisht te kjo këtu. Këtu kanë gjitha materialet e detyrës përmbledhëse, skedarët në publisher me cilën është realizuar, janë realizuar kërkesat, konvertuar këto në formatin .pdf, dhe njëkohësisht kam edhe skedarët e realizuar pikërisht provë për kërkesat e kësaj detyre. Si do të realizojnë të detyrë nxënësit në rastin ton, atëherë klikoj pikërisht në kjo dosje. Këtu kam kërkesat në formatin .pdf, ku kemi pikërisht këtë titull detyrë përmbledhëse 1-11/2022/2023. Në këtë detyrë përmbledhëse e kemi realizuar pikërisht me një skedar në publisher, i konvertuar këtu në një skedar në formatin .pdf. E hapim dopjo klik, hapim me dopjo klik të skedar dhe shojmë kërkesat. Si program default para caktuar pikërisht për të hapur gjithë skedar në formatin .pdf, në rastin ton nuk kam zgjedhur shfletuesin ose browserin Microsoft Edge të vetë Windowsit, kështu që këtu mund të zmadhoj fletën, këtu mund të zvogloj të minusit, të plusit mund të zmadhoj fletën për pa më mirë kërkesat. Atëherë, këtu kemi pikërisht të paraqitur në një format PDF pikërisht kërkesat tonë, disa faqe me kërkesat përkatëse, lënda tik 11, programi Access, tematika 2, përpunimi digital i dhënave. Kjo do t'ju përmbledhëse konsiston pikërisht në realizimin e një programi, e një skedari, një programi, realizimin e një database, një programi database, në të realizuar kjo me programin Microsoft Office Access, pjesë e paketës Office, dhe në këtë database do të realizojnë të gjitha kërkesat që janë paraqitur në këtë detyrë. Kërkesat nuk janë shumë të vështira, janë mesatare si kërkesa dhe njëkohësisht duke përfshirë të gjitha objektivat, të gjitha rezultatet e të nxënësit, rezultatet e nivelit parë, rezultatet e nivelit 2 dhe 3, pra të nivelit të ulët mesatar dhe më të lartë, atëherë shoh me rrat të kërkesa pa humbur kohë, po ta vëmë re periudha që do të zhvilluar kjo është pikërisht periudha e parë e vitit shkollor, pra në 10 orë, këtu lënda tik 11, tematika 2 për punimi digital i dhënave, puna do realizohet pikërisht me programin Access, pjesë e paketës Microsoft Office. Kërkesat, një krijon një database të re bosh me emri, këtu jepet modeli i emërtimit që do të përdori pikërisht nxënësi apo studenti, kandidati që do marrë pjesë në këtë detyrë përmbledhëse. Pra emri vi poshtë mbi emrin në klapa e 11, sigla e klasës, emërtimi i klasës, shkolla dhe rezervojnë në dosjen tik 11 DP.
Pra kjo do jetë dosje që do krijohet në ndërtimin e skedarit. Pjesët emrin mbi emrin si dhe 11 plotësohen me dhënat personale të nxënësit apo nxënësës. Për shembull, thua zonë dhe formati, dhe ne këtë format do ndryshojmë, agron vi mali në klapa e 11A shkolla. Një emër hipotetik, atëherë le të vazhdojmë pa ndërkohë, shohim që në desktop ne kemi ikonën e programit ton, Microsoft Office Access, po që kemi dhe në taskbar. I hapim doppio klik pikërish të kjo ikon, dhe do hapim pikërish këtë program. Është hapur programi, kë ne duhet të kujtojmë që përpunojmë me versionin Office 2019, me versionin Office 2019, po në programin Access, në databazën përgjithësi, nuk ka rëndësi shumë versionit, databazët relacionale, sepse programi Access është një program i specializuar për krijimin e bazës dhënave të tipit relacional, pra shkurt i themi databaza relacionale, në këto databaza nuk ka shumë rëndësi versioni, rekomandohet që versionet më të larta na ofrojnë më shumë risi, na ofrojnë më shumë lehtësi në përpunimin e dhënave dhe në krijimin e databazave. Për këtë arsye, ne po përdorim Office 2019. Në këtë rast është një privileg të përdoret Office 2019, është version i ri, një version mjaft i konsiderueshëm i paketës Microsoft Office. Le të vazhdojmë pa më kohë, kjo është pamja e parë që quhet njëtë me temin Getting Started i gjitho programit të paketës Office, ne jemi në programin Access dhe jemi pikërisht në zonën Getting Started. Këtu në paraqitur ato që quhen template-et, modelet e gatshme, dhe ne nuk do shfrytëzojmë template-et, ne do krijojmë një databazë bosh të re, si pas kërkesave që kishim në detyrën tonë, apo jo. Atë e klikojmë pikërisht e Blank Database, tek Blank Database, ne krijojmë database bosh, pra database për herë të parë, emri që do vendosim, dhe këtu është një zgjuarësi, shumë bukur, kandidati nxënësi mund të marri pikërisht të emër, CTRLC, dhe shkojmë pikërisht tek file name, vendos pikërisht atë emër me CTRLV. Atëherë, në vend të agron nxënësi mund të vendosi emrin e vet, në vend të mali që është mbi emrin mund vendosi mbi emrin e vet, këtu mund vendosi siglën, pra çfar klase është, dhe këtu shkolla do ta lëm kështu siç është. Kjo është një mënyrë e shkurtër për të shkurtuar kohë që mos të ngatrohesh pikërisht me vendosjen e emërtimit të skedarëve. Duhet të kujtoj edhe një herë që sa herë që ne krijojmë një skedar në programin Access, ne në mënyrë automatike kemi krijuar një program. Ndërsa tek butoni Browse for a location to put your database, pra Browse for a location to put your database, klikojmë pikërisht te ky buton, te butoni me zarfin e verd, ku ne përcaktojmë një lokacion se ku do ta ruajmë pikërisht këtë database. Kërkesa e parë është fare elementare, atëherë te Documents, ne shumë bukur mund të shkonim te dosja, e cila mund të krijohet direkt që këtu, ose mund të jetë krijuar dhe më parë. Atëherë shkojmë pikërisht tek kjo dosje, këtu jam në kompjuterin tim, shkojmë të detyra për mblese 11 dhe shkojmë pikërisht e dp1.11 dp1.11.2022-2023 e kam përcaktuar këtu, por nuk ka shumë rëndësi emërtimi i dosjes, sepse këtë emërtim unë mund të ndryshoj, shkojmë pikërisht këtu. Dhe këtu kam të gjitha ato nën dosjet ku mund të kem të reditua të gjitha klasat që do të bëjmë pjesë, studentët e klasave që do të bëjmë pjesë pikërisht në këtë detyrë përmbledhëse. Jam këtu, japim OK. Pasi kam përcaktuar lokacionin, kam përcaktuar emrin e databazit, kam përcaktuar lokacionin, klikoj tek pula ose butoni Create. Në këtë mënyrë, ne kemi krijuar një database bosh për herë të parë dhe do të plotësojmë një pas një të gjitha kërkesat, hap pas hapi të gjitha kërkesat. Duhet theksuar që nuk është database një detyrë e vështirë, është një detyrë mesatare dhe pak mbi mesatare. Do me thënë, por nuk është një detyrë e vështirë.
Atë është e që hape një database për herë të parë, ku neve atë e kryojmë Bosch pra për herë të parë, gjithë njëtë me dalë kjo pamje, pra table 1 në pamjen data sheet view, pamjen tabelore, dhe emërtimin e saj. Me njëtë me të kalojmë nga pamja data sheet view, në pamjen design view, në pamjen e dizajnimit një strukture tabelore, dhe këtu do të vendosim pikërisht një emër. Shkojmë përsëri te detyra jonë përmbledhëse. Detyra e dytë është krijoni dy objekte bazë, tabelat e emërtuara, një tabelë të emërtuar klasat dhe një tabelë tjetër do të emërtuar nxënësit, të përcaktuar kryesisht me fushat si më poshtë. Tabela klasat ka dy fusha, ID dhe klasat, ndërsa tabela nxënësit ka këto fusha, AMZA, ID klasat, emri, mbiemri, mosha, nota, nota mesatare, fani dhe foto. Këto janë fushat që do bëjnë pjesë në këto tabela, por ne këtë gjë mund të shohim më mirë edhe të kërkesa e tretë, pasi të kryoj objektet, lidhni, kryoni relacion, objektet si më poshtë, ku janë kryuar për, këto dy objektet, ja ku kemi fushat përkatëse të secilës, të secilit objekt, pra të secilës tabel, dhe ne mund të realizojmë një lidhje të caktuar nëmjet dy objekteve. Atëherë, shkojmë dhe një këtu, do kryojmë objektin e parë që ka të bëjë me emrin, objekti i parë titullohet me të mëdha, klasat, japim OK. Kam kaluar nga pamja data sheet view në pamjen design view të objektit, që është objekt bazë në rastin ton të tabelës klasat. Dhe këtu shkoj përsëri te kërkesat, do marr dy fusha ID dhe klasat. Fusha e parë ID, këtu nuk do ta lë fushën auto number, po do ta rekomandohet në rastin ton këtu text ose short text. Masi fushë, po e lë për shembull maksimumi 7 karaktere. Caption dhe vetit e tjera nuk po i ndryshoj. Fusha e dytë që do krijoj do jetë pikërisht, shkoj përsëri te kjo, do jetë pikërisht fusha e dytë vet klasat. Pra, tabela titullohet klasat, po kemi edhe një fush klasat, e njëjta gjë. Atëherë, klasat edhe kjo fush. Pra, siç e shohim ne këtu, të gjitha këto fusha emërtojnë me shkronjat e mëdha. Atëherë, edhe kjo fushë e tipit short text dhe në rastin ton, këta do ta marrim me masi 10, maksimumi 10 karaktere, kjo bëhet për që programi ynë të zënë më pak vend. Pasi kam bërë këtë gjë, them se e kam përcaktuar tabelën, edhe këtu mund të vendos veçoritë të tjera, por në rastin ton nuk na nevojiten. Shkoj te pulla view, shkoj te data sheet view. Na del njoftimi për ruajtjen apo rezervimin e tabelës. Do you want to save the table now? Pra, kemi you must first save the table, ju në fillim duhet të ruani tabelën. Do you want to save the table now? Japim yes. Dhe me njëherë kemi kryuar objektin e parë, klikoj pikërisht tek ky simbol, pra te ky trekëndësh i bashkimit të kolonave dhe rreshtave. Në këtë rast kam selektuar gjithë objektin, bëj një paraformatim, bold shkrimi, masi e shkrimit po e bëj 14, ngjyrë fushë, po e marr një ngjyrë sa më të lehtë rekomandohet ngjyra e fushës, por shumë marr një ngjyrë të tillë dhe shkrimin po e marr me një ngjyrë blu e errët në indigo. Funksionon një lloj si edhe tek programi Excel, në qoftë se unë jap doppio klik në mbjetëndarjes së dy kolonave, ato janë responsive, pra ngushtojnë në mënyrë automatike sa të zgjerësia e shkrimit. Unë po e lë kështu, ky do jetë formatimi, duhet theksuar që në këtë rast tabelat nuk plotësohen me dhëna. Tabelat plotësohen me dhëna vetëm pasi unë sigurohen për përcaktimin sa më mirë të strukturës së tyre dhe lidhjes. Kur unë krijoj relacionet apo lidhet në mjet objekteve, atëherë mund që këto tabela ti mbush me të dhëna. Atëherë, pika A e pyetjes së dytë mbaroi, shkoj pikërisht tani te pika B e pyetjes së dytë. Duhet theksuar edhe një herë, pra po shkoj edhe një në design view, ID shohim që është qelës primar, është fushë qelës, pra ashtu e kishim dhe atje, dhe është e tipit tekst, një fushë qelës e tipit tekst. View, e mbyllëm objektin të ky kryqi i vogël, pra
që lexon close klasat, objektin klasat, klikoj këtu, japim yes. Objekti i parë u krijua, shkoj përsëri tek tani tek menuja create dhe ndërtoj objektin e dytë me emrin nxënësit, pra tabelën bazë dytë me emrin nxënësit. Me këtë fusha Anza, ID klasat, emri mbi emri, mosha, nota mesatare dhe foto. Shkoj pikërisht këtu te pulla create, zgjedh opsionin table design, kaloj direkt në table design, do përcaktoj pikërisht strukturën tabelore, pra do përcaktoj tabelën. I them shkurt, fusha do jenë Anza dhe ID klasat. Fusha e parë Anza. Anza është tipi tekst. Sepse ne mund të kemi tek Anza e një nxënësi apo një studenti, mund të kemi pikërisht të dhëna alfanumerike ku numrat nuk përdoren për veprime. Pra, karaktere çfarë do, pra dhe shkronja dhe numra dhe karaktere tjera çfarë do. Anza short text masia 10. E njëta gjë, këtu do them ID dhe jo më kot. Them e shkruaj kështu, ID vi poshtë klasat, kështu e kemi, sepse kjo fushë do të shërbejë si një çelës i huaj për si një çelës i huaj për këtë objekt, sepse ka lidhje me çelësin primar të objektit të parë që krijuam klasat. Për këtë arsye i vë dhe emrin ID klasat. Fusha e parë, mos gaboj, këtu po të shoh edhe skemën e paraqitur si më poshtë, Anza është çelës primar. Atëherë te Anza në table design, pasi klikoj të fusha për kace, klikoj të primary key. Në këtë mënyrë, Anza ne kam zgjedhur qelës primar, kam përcaktuar dhe fushën klasat, ID klasat, ne mund të përdorim edhe opsionet tjera duke kopjuar një fushë dhe duke vazhduar më poshtë, gjithsesi, i marim fushat në radhë, sepse nuk janë fusha shumë të gjata, do më thënë dhe me mjaft veti, fusha emri dhe mbi emri. Për shembull, emri dhe mbi emri mund të kopjohet, në rasin tonë përcaktoj një fushën emri, e tipit short text, masia 15, sepse nuk kemi emra më shumë se 15 karaktere. E kufizojmë fushën. E njëta gjë, selektoj fushën emri, klikoj këtu me butonin e djathtë, jap copy. Shkoj pak më poshtë, klikoj me butonin e djathtë, jap paste. Në këtë rast kemi të njëjtën fushë, po këtu ndryshoj emërtimi kësaj fushe mbi emri. Ky është emërtimi që identifikon fushën, ndërsa për këtë emërtimin në data sheet view këtë gjë mund të realizojmë edhe këtu te caption. Mbi emri për ta përcaktuar mund thoshim edhe një në dze, por në detyrë përmbledhëse kemi pikërisht këto fusha emri dhe mbi emri, pra është e njëta gjë. Shkojmë më poshtë, kaloj përsëri tek detyra jon, mosha, nota, mes dhe foto. Kemi edhe tre fusha dhe tjera, atëherë shkoj pikërisht përcaktoj fushën mosha. Mosha do tjetë tipit number, sepse përdoren të dhëna numerike që mund përdoren për veprime dhe ne mund themi për shembull mosha mesatare. Atëherë zgjedh number, fusha mosha e tipit number. Te fusha mosha duhet kemi të qartë që formatin që do ta marrim të tipit integer, meqense kemi të bëjmë me numra të plot, jo shumë të mëdhenj. Field size më falë integer, formatin për lëngë shumë, si që është në mënyrë automatike, mund të vendos në validation rule disa regula saktësi e sigurie, themi ne, këtë nxënësi mund të bëj, ose mund mos të bëj, e mira është që të bëj, në qofse ka ko, për faktin e thjesht, sepse kjo të regon profesionalizm dhe rritë sigurin dhe performancën e një database. Atëherë, unë më thosha këtu, ne si nxënës për shembull në gjimnaz mund pranohen vetëm nxënësit të moshës mbi 14 vjeç, mund thoshim këtu te validation rule, vend vendos një rregull më e madhe barazi se 14, pra më e madhe ose e barabartë se 14, and operatori and në fakt mund të ishte më e madhe se 14, gjithsesi e bëra dhe barazimin, and më e vogël barazi se 20. Këtu kam vendosur pikërisht një rregull që ne mund përcaktohen të dhëna pra nxënës që ta kenë moshën nga 14 deri në 20 vjeç. Te validation text në rast se gabimi mund të ndjerë një njoftim, një tekst njoftimi, mesazh, pra ndjerë një mesazh në rast gabimi, kujdes, mund thoshim këtu, mesazhin po e shkruaj
Kujdes, fut sakta dhanat. Të dhanat. Mosha duhet të jetë nga 4 dhe nga 14, nga mosha duhet të jetë nga 14 deri në 20 vjeç. Qa e vogël shkuet që dini alë 835. Është e qartë kjo gjë, shkoj pikërisht për të këto dhe fushën tjetër, avash avash ne tabelën tonë për e kompletojmë, fusha tjetër dhe jetë nota mesatare dhe foto. Atëherë, e njëta gjë, me shkronja të më dha nota vi poshtë mes, edhe këtu, të short text, tipi nuk do të ndryshoj, tipi në do të ndryshoj, nuk do të lë short text, këtu do kemi e tipit number, se edhe notat, do të mbajnë dhana numerike, sepse këto të dhana numerike, pra këto numra mund përdoren për veprim aritmetike. Prandaj nota mesatare, nga vetë fjala, është e tipit number, ne mund gjejmë mesataren, ne mund bëjmë shumën e notave mesatare, mund bëjmë veprime me këto numra. E tipit number, field size, masia e fushës, për e letë tipit double, ne do kemi të bëjmë numra real, se mund kemi nota mesatare me një shifër, ose me dy shifra pas të presjes. Te caption dhe vetit e tjera mund t'i plëcoj, për shumë një vetit tjetër të validation rule, edhe këtu mund vendosë regula, mund thoshja me madhe barazis e 4, me madhe barazis e 4, and, me operatorin e famshëm, and, dhe, një kosisht, duhet të plëcojt kushti me vogël ose barabartë se 10. Të gjitha vetit e tjera nuk janë not, atëherë, në rast e gabimi, mund thoshja kujdes, fut sakt notën, fut notën sakt, fut sakt notën, fut sakt notën, nota duhet të jetë më, nota duhet të jetë më e madhe, për bëjmë me simbole, pra në rasin ton, me madhe barazi se 14, se 4, më falë, se 4, dhe me vogël barazi se 10. Kujdes, nota duhet të jetë me madhe barazi se 4 dhe me vogël barazi se 10. Pra kemi përcaktuar këto dy fusha, shkojmë tani dhe fusha e fundit që këtë përcaktojmë të kjo tabel, është pikërisht fusha me emrin foto. Atëherë, përcaktoj edhe një këtë fushë, foto, klikoj këtu e tipit attachment pa e zjedh, vendodhe një caption për sëri shkruaj foto. Kam përcaktuar të tabel, shkoj të butoni view, na del njoftimi ruajtje si rezervim të saj tabele, japim yes. Te table, që do na dali table një, shkoj pikërisht të kërkesa, tabela e dytë, si që kemi këtu, do të jetë mërtuar me emrin nxënësit. I bëj një copy, kësaj këtu e selektoj në formatin PDF, CTRL-C, shkoj pikërisht në programin tim Access, kjo për të kursyer ko, CTRL-V. Kjo dhe jetë objektin 2 që kam krijuar, japim OK. Objektin e 2, edhe këtu mund bëja një formatim tjetër, light green, green, për e zgjedh, shkrimi bold, masi shkrimi 12, për e zgjedh tu, ngjyrë shkrimi, për e marë një ngjyrë jeshile shumë e errët, ose një dark grey, për shumë të, kjo është fusha, më falni, shkrimi, dhe të zjedh një shkrim dark grey. Po, është e qartë. Masi shkrimi, mund të zmadoja dhe pak, 16, për e lëma, si në shkrimit për të patur më të letë për të futur të dhanat, jap dopjo klik tek ID klasat, emrin, bi emrit e kolonat ndarse, të vije kolonave ndarse, në mënyrë që të kemi më shumë hapsirë, e zgjeroj dhe pak këtë, moshën e ngushtoj pak, po, këtu kam bërë një dizajn, një përpunim dizajnë në datasheet view, edhe këtë objekt do t'a lë pa plëcuar. Shkoj dhe një në design view, siguroj mirë për përcaktimin në strukturës tabelore, në datasheet view, klikoj të butoni close, japim yes. Pasi kam realizuar këtë gjë, shkoj në database tools, database tools, dhe do të lexoj kërkesën tjetër. Kërkesa e tretë lidh një krijon një relacion
krijoni relacionin si më poshtë, pra, lidhni, krijoni relacion, lidhni objektet si më poshtë. Lidhja që kemi këtu më poshtë është një lloj lidhje i tipit 1 me shumë. Pra, se që kemi një lidhje 1 me shumë, do kemi qelës primare me qelës të huaj. Duhet të kujtojmë një gjë që sa herë që ne realizojmë lidhje, relacionalizim të objekteve, fushat lidhjes duhet të jenë të njëjtit tip. Pra, ose duhet të jenë të dyja teksuale, ose duhet të jenë të dyja të tipit number, ose të një tipi tjetër. Atëherë, shkojmë pikërisht këtu tek database tools, klikojmë të opcioni relationships dhe zgjedhim pikërisht tek dritarja show table, klikoj tek klasat add, nxënësit add, close. E mbyllim këta, kam krijuar të dy objekte, i shfaq këto objekte në mënyrë të tillë. I zhvendos në një pozicion të tillë që unë ta kem më të lehtë, atëherë marr fushën ID dhe e lidh me fushën ID klasat. Jo më kot e zgjodha këtë fush ID klasat për faktin e thjesht që ta kem të lehtë të dalloj qelsin primar dhe qelsin e huaj. Në dritaren edit relationships ne këtu kemi të shfaqur, shohim që kemi në këtë dritare në seksionin table query, pra këtu na janë paraqitur tabelat klasat dhe tabela nxënësit. Këtu janë lidhur të dy tabelat, e tabela klasat është marrë si qelës primar fusha ID, e tabela ID klasat është marrë si fush qelës është fusha ID klasat. Nxënësit është marrë fusha ID klasat. Në mënyrë që unë të kem siguri dhe integritet të dhënave, do të zgjedh opsionin enforce referential integrity. Lloji lidhjes më poshtë, relationship type, është one to many, që do të thotë një me shumë. Pra, lidhja është bërë mjaft e saktë, po të zgjedh dy opsione të tjera, rrit akoma dhe më shumë integritetin, pra në qofson shojtë të dhënat e një objekt, në mënyrë automatike do të shtojë të objekti tjetër dhe kështu me radhë. E njëjta gjë edhe për fshirjen. Kur fshit të dhënat e një objekti, në mënyrë automatike do fshihen të gjitha të dhënat që janë të lidhura me këtë lloj objekti. Pasi bëj këtë gjë, klikoj te pulla create dhe na është krijuar pikërisht kjo lloj lidhje. Lidhja 1 me shumë sipas kërkesës së detyrës. Kjo është lloji lidhjes. Atëherë mund ta mbyll dhe të jap pjesë dhe e njëjta gjë mund të shkoj edhe tek pulla te menuja file dhe të jap save ose këtu tek more commands këtu save. Gjithsesi po veproj në mënyrë më praktike, pra klikoj tek ky butoni close relationships. Do you want to save changes to the layout of relationships? Pra doni të ruani ndryshimet e mënyrës së shpërndarjes, pra e mënyrës së dizajnimit të kësaj dritare relationships? Japim të dritares në relationships, japim yes dhe këtu kam realizuar pikërisht këtë lidhje. Vetëm kur unë realizoj lidhjet, mund të mbush objektin me të dhëna, atëherë po i mbush këto objekte me dhëna. Atëherë, te këto objekte me dhëna te kërkesa e katë, plotoni tabelat e krijuara si më poshtë. Kjo do ishte më e thjeshtë tani. Ktu mund të zmadhoja edhe pak formatin PDF, pra skedarin në formatin .pdf për t'i parë më mirë të dhënat. Atëherë, shohim që në objektin e parë, klasat, ne kemi 4 regjistrime 001 10A, 002 10B, 003 10C dhe 004 10D. Si që shojmë, ne përmjet një objektin e mbushim dhe të dhënat e objektit tjetër. Pra, nuk ka nevojë të jap të dyja objektet, sepse të dhënat janë të relacionalizuara, të lidhura me njëra tjetrën. Atëherë, këtu ku jam, hap objektin klasat, këtu do vendos 001, klasa e 10A, shkoj pikërisht objekti 002, klasa e 10B, 10 vib. Mund të dizenjoj, dizenjimi është personal, pra nuk ka i dizenjoj qik më mirë, po shkoj pikërisht të klikoj të 0 të registrimi 3, mjafton të shkoj të 003 klasa e 10c, shkoj të 004 dhe klasa e 10d. Pasi kam për këtë gjë, pra të 001 ishi 002 të çdo rekord na shfaqet një plus që tregon sepse që ne mund të hapim të shenjën plus dhe të shohim të dhënat për objektin tjetër që është i lidhur me objektin ton. Atëherë
001-10A, regjistrimi i parë i tabelës klasat, është i lidhur me fotodhënat për sa i përket objektit të dytë, nxënësit. Sepse kemi lidhjen një me shumë. Një regjistrimi të objektit klasat i përkasin shumë regjistrime të objektit nxënësit. E njëjta gjë edhe te 10AD dhe këto tani do t'i mbush me të dhëna. Shkoj pikërisht tek kërkesa jon në formatin .pdf dhe këtu do shtoj pikërisht të dhëna 0124 alb ana deti 15.7.55. Atëherë 0124 alb do të ishe mbushja e parë. Emri ana, shkoj ana, mbi emri deti. Mbushja mund të hajë disa minuta kohë. Ana deti 15.7.55. 15 mosha, shkojmë pikërish, nota mesatare 7.55. Atëherë, shkoj të 0.125, alb. Alb, do t'ishe edhe në tjetër, tu do t'ishe... do t'ishim të edhe në tjetër, besa shkëmbi 16.8.4, besa. Shkëmbi. Me tab kaloj në fushën tjetër, 16, këtu nota mesatare do të ishte 8.4. Nga që fusha është tipi double, tabelet janë dizajnuar më së miri. Këtu zgjeroj pak të amzën, edhe emrin ta zgjeroj pak. Pra, në këtë mënyrë ne kemi mund të shkoja këtu të dhënat mund t'i çoj në qendër, e njëjta gjë në qendër, e njëjta gjë të gjitha të dhënat në qendër. Po, center, center. Është e qartë, e njëta gjë, shkojmë tani përsëri tek sketari 0126 al drita në qeliku 16.9.12. Atëherë, 0126 al kaloj emri dritan mbi emri alët 128, qeliku 16 dhe mos gaboj 8.4. 8.4, shkoj dhe një në këtë format dhe falni 9.12 do t'ishe nota mesatare, 9.12. Gjithësi të dhënat ne mund të ndryshojmë sa herë të duam, e rëndësishme është dizajnimi i tabelave. Përse i përket këtyre regjistrimeve për 001-10A u plotësua, shkoj pikërisht tani te 004-10D dhe do mbush të njëta të dhëna. Këtu kemi 0135 alb Sonja Bregu 16.4, pra 0135 alb Sonja Bregu mosha 16, nota mesatare 8.4. Na kanë ngelë dhe një regjistrim tjetër të kjo kërkes dhe këtu nxënësi vlerësohet me notë mesatare në qofse arrin deri këtu, sepse ka bërë mbi gjysmën e punës dhe nota pak a shumë i bie rreth notës 8. Këtu do kishim 0136 alb agron lisi 15.8.9. 0136 amza alb Albania, pra, agron lisi mosha agron lisi 15.8.9 8.9. është e qartë, pasi kam plotësuar këto të dhëna, pra, të 004 kemi këto të dhëna, të 001 ishe 10A për që të tabelës klasët kemi këto të dhëna. Edhe kjo kërkesë u plotësua, shkojmë të kërkesa tjetër më poshtë. Jemi drejt fundit, tani kërkesat e tjera janë më të lehta për t'u realizuar. Krijoni pyetësorin query selektues me emrin klasat nxënës mosha, atëherë këtë emër do ta kopjoj. Që tani CTRLC me fusha nga dy tabelat si më poshtë, i cili realizon filtrim të dhënave sipas një kriteri, pra mosha barazi me 16. Ne këtu do kemi këtë fusha ID, klasat, amza, emri, mosha. Këto do jenë fushat e pyetësorit të parë. Shkoj pikërisht në imbyllim këto objekte dhe japim
Yes. Për çdo gjë, pra klasat, nxënësit. Nxënësit plotësohet në mënyrë automatike sepse tabela nxënësit e plotësohet nëpërmjet objektit klasat. Atëherë shkojmë pikërisht në database tools. Shkojmë tek falni, shkojmë te menuja home, te create, shkojmë tek opsioni query wizard, se kemi një pyetësor. Te query design, falni, se kemi një pyetësor selectus. Në query design, shtojmë klasat et nxënësit. Et, shtojmë të dy objektet, pra do krijojmë një pyetësor selectus me të dy objektet dhe nga këto dy objekte do zgjedhim fushat ID, klasat. Shkojmë përsëri në kërkesat tona dhe këtu do kemi Amza, emri dhe mosha. Amza, emri, mosha. Kjo do t'ishe pyetësori i parë, ku si kriter do të merret pikërisht kriteri i cili realizon filtrim të dhënave sipas një kriteri. Në rastin tonë është mosha 16. Mjafton që poshtë fushës mosha, në rreshtin kriteria, shkruajmë 16. Kjo gjë u bë, atëherë, pa ekzekutuar që mos humb kohë, e mbyll këtë pyetësor, i jap yes, vendos emrin që unë i bëra copy. Pra, këtë emërtim pyetësori që është nën tabelë, unë e kopjova, copy këtu, shkoj pikërisht te query një, CTRLV, dhe i hapim OK, sepse kriteri u vendos mosha. Po të klikoj të klasat mosha 16, ky do ishe objekti ynë që dhe këtë mund ta formatoj, mund ta stiloj si pas dëshirave të mija. Shohim që rezultati do jetë i njajtë me këtu. Kemi kryuar pyetësorin e parë, shkoj e mbyllim të objekt, eci pak më poshtë, eci pak më poshtë në kërkesën tjetër, e njëta gjë, ne do kryojmë një pyetësor tjetër, me fusha nga të dyja objektet, pra një pyetësor të përbërë selektues, pra i cili realizon filtrim të dhënave sipas dy kritereve, nota mes më madhe barra se 9 dhe emri A, pra emri, emrat që fillojnë me shkronjën A. Ky xhokri na tregon që nëse unë zgjedh të kriter A Y, na do na filtrojnë të gjithë emrat e nxënësve apo studentve që fillojnë me shkronjën A. Atëherë edhe këtu përsëri bëj një kopje të gjithë të emri që mos të mbash kohë, CTRLC, shkoj përsëri në programin tim, shkoj përsëri te pulla create, query design, është e njëjta gjë, klasat add, shtoj dhe nxënësit et, me qënë se kemi një pyetësor selektus nga dy objekte të cilat janë relacionalizuar me njëra tjetërën, fushat përbërse do jenë pikërisht këto ID, klasat, emri, amza, emri, mbi emri dhe nota mesatare. Atëherë dhe njerë ID, klasat, amza, emri, mbi emri dhe kemi dhe nota mesatare, duke dhe në dopjo klikë. Shkojmë dhe njërë të kjo, amza, emri, mbi emri, nota mesatare. Është e qartë, atë e ky do jetë pyetësori i dytë, por këtu do kemi dy kritere. Kriteri i parë, i cili do ishe, i cili realizon filtrim të dhënave si pas dy kritereve, nota mesatare do tjetë më e madhe ose barabartë se në end, atë e shkoj pikërisht poshtë fushës nota mesatare të reshti kriterias, dhe këtu themi më e madhe ose barabartë se në end. Ky do ishe kriteri i parë, ndërsa tek rreshti OR, operatori OR, poshtë fushës emri, unë këtu do shkruaj kushtin tjetër që ishte të gjithë nxënësit që fillojnë me shkronjën A. Do përdor A, Y, pra gjokeri Y, në momentin që klikoj diku tjetër, na del like A Y, operatori like A Y. Në këtë rast kemi përdor dy kritere, përsëri shkoj. Mund të jap një run, execute, pra ekzekutoj pyetjen, do dali kjo, query një kemi, shohim që të dhënat janë të filtruar të gjithë emrat që fillojnë me shkronjën A, por dritan që liku nuk fillon me shkronjën A, dritan atëherë, por dritani nuk fillon me shkronjën A, emri nuk fillon me shkronjën A, por ne nuk na plotësohet kriteri i parë, por na plotësohet kriteri i dytë, nota mesatare është më e madhe se 9.
pra kriteri i pari ishen 9.12, pra nota është më e madhe se 9, ose barabart me 9, po nuk me plëtsot kriteri tjetër, kriteri i dytë. E njëta gjë, të nota mesatare, të nota mesatare këtu, për shembull, Ana Deti, Ana, emri fillon me shkronjën A, plëtsot një kriter, po nuk plëtsot kriteri tjetër, sepse nota nuk është më e madhe ose barabart se 9. Nota mesatare. E njëta gjë edhe me Agron Lisi. Plotësohet kriteri i dytë që emri fillon me shkronjën A, por nuk plotësohet kriteri i parë. Kjo do të thotë që në këtë pyetësor mjafton që një nga kriteret të plotësohet dhe do na filtrojnë të gjitha këto të dhëna. E mbyllim dhe japim yes emrin, siç e shpjegova pak më përpara, unë i bëra kopi këtij emri të këtij pyetësori dhe e realizoj këtë me paste CTRL V. I japim OK dhe në këtë mënyrë kemi krijuar të dy pyetësorët. Ja, është e qartë. Edhe këto mund t'i stilonim dhe t'i formatonim si donim. Shkojmë të kërkesa e fundit. Kërkesa e fundit do të ishte pikërisht krijoni formularin me emrin, klasat, nxënës, nota mes, më madhe bazë 9, vi emri AY si më poshtë. Ne mjafton ta krijojmë për sa i përket formatimit është në dorë të nxënësve. Ktu është bën një dizajnim pak a shumë më i bukur. Po, nuk është e thënë, dënsi vetëm duhet ta krijoj dhe nuk ka shumë rëndësi stilimi i shumë i rregullt apo sepse kjo është edhe për efekt kohë. Mjafton që dënsi ta krijoj. Atëherë, për këtë krijoni formularin me emrin, klasat, dënsit, nota mesatare më e madhe, bazë 9 si më poshtë, kjo do të thotë që do krijoj një formular për një pyetësor. Atëherë, kjo është fare thjesht, është selektuar ky lloj pyetësori, shkojmë te create, ne kemi disa mënyra, një në mënyrë më thjesht është klikoj direkt te form. Klikoj direkt të form dhe formulari do krijohet në mënyrë automatike. Por në qoftë se unë dua të bëj një stilim tjetër, shkoj pikërisht në view, shkoj në design view, në design view të head section këtu mund përdorja stile nga më të ndryshmet, shkoj dhe një shof një stil para prak, këtu është vendosur një logo ikon, shkoj pikërisht tek shape fill, kam selektuar form header, shape fill, zgjedh pak a shumë një një ngjyrë të përshtatshme, për shembull një ngjyrë të tillë apo jo, klasat gjithashtu bold shkrimi, masi shkrimi për lashtu, siç është ngjyrë shkrimi ngjyrë e bardhë. Kam selektuar pikërisht të fush dhe i kam vendosur të emër. Ndërsa përsa i përket logos, këtë logo unë mund të ndryshoj, nuk përla këtë logo, mund të marrë një logo cilën mund të shkakoj, ose mund të të picture, të image, mund të ndryshoj logon duke marrë një ikon që mund të kem rezervuar më parë. Pra kam klikuar të butoni me 3 pika, kam naviguar në kompjuterin tim, kam gjetur pikërisht një dosje me ikona, klikoj pikërisht e kjo ikon, japim OK dhe pikërisht zgjedh këtë gjë. Mund të bëja një formatim më të mirë. Këtu përsa i përket emërtimit mund të rrisja pak masin e shkrimit, mund të bëja 24, po në mënyrë të tiju që të kem një prezentim më të mirë, pak a shumë. Për vepojmë me qik pak shpejt e shpejt, përse i përket ikonave në këtu mund të kemi gjithashtu disa opcionet të tjera, se që janë për shembull pictures, size mode, nga klip do të lë pikërisht opcionin stretch. Kjo do të ishe. Të form footer për të rrimun dhe projat e njëta gjë, mund të shkoja pikërisht këtu të ke njëta gjë, shkoj të shape fill, zgjedh të shape fill pikërisht të njëjtën ngjyrë, form footer, dhe njëherë të shape fill, zgjedh pikërisht të njëjtën ngjyrë, dhe kam bërë një formatim të tillë. Pa duke klikuar të selektori, duke klikuar pikërisht të kjo pika, dopjo klik të kjo, dalë të veçorit e formularit, tek all, zgjedh pop up, zgjedh yes, modal, gjithashtu mund të zgjedh yes, mund të shkoj pikërisht te eventet dhe te onload, gjithashtu mund të kaloj në VB dhe mund të zgjedh opsione programimi si .cmd.maximize në mënyrë që formulari yt na hapet maksimalisht, që në fillim
Po këto janë opsione më të avancuara dhe nuk i përkasin nxënësit. Besoj se deri këtu tani është e zaruruar kjo detyrë përmbledhjes, shkoj te butoni view. Kjo do të ishte formulari ynë në pamjen maksimale dhe restore. Pasi zgjodhëm dy veçoritë tjera. Një formular i ndërtuar në mënyrë modeste, këtu mund të shtoja edhe opsione tjera, ato që na paraqen detyra jon. Etj, si për shembull datën dhe orën, por për arsye kohë të stilimit të shkrimit, mund të nuk kërkohet kjo gjë nga nxënës. Stilimi pastaj është individual. Është e qartë, besoj se kam rezolvuar gjithë detyrë përmbledhëse dhe mënyrën se si duhet ta plotësoj nxënësi, këtu ka hyrë dhe koha e shpjegimit dhe prezantimi që në fillim. Dhe them se kjo detyrë është e kompletuar, realizuar në mas 100%. Në fund fare, nëse nxënësi realizon të gjitha këto pika, si pas kësaj procedure që u zhvillua sot, pikët për çdo pyetje dhe çdo pikë të saj janë të pasqyruara në fund të kërkesës dhe shohim që për 28 deri në 30 pikë, por edhe 27 deri në 30 pikë, nxënësi merr notën 10. Pra 27.9 deri në 10, 28 ose 29 ose 30 merr notën 10. Miq të dashur, këtu po e mbyllim këtë mësim. Besoj se është e zaruar në mënyrë të plotë. Ka qenë një mësim dhe besoj se ka qenë një mësim mjaft i dobishëm për ju. Miru pafshim dhe miru takofshim në mësimet e tjera.